Mirëmëngjesi të gjithëve dhe faleminderit që erdhët. Kam kënaqësinë sot që në këtë panel të hapim mbledhjen e Komisionit Kombëtar për Kontrollin e Armëve të Vogla dhe të Lehta në praninë e partnerëve tan edhe donatorëve në vijim sigurisht të përmbushjes së detyrimeve të planit kombëtar të veprimit dhe strategjisë për armët e vogla dhe të lehta, e cila u miratua së fundmi. Unë do të mbaj një fjalë të shkurtër, kam nderin t'u jap fjalën edhe të nderuarve që kam këtu në panel dhe më pas do të vijojmë sipas agendas. Now I will switch off in English because my speech is in English and then we'll continue. Well, distinguished excellencies, ladies and gentlemen, allow me first to thank you for being here in the first roadmap local coordination meeting in the same place where we agreed on the final roadmap together with our colleagues from the Western Balkans. I'd like to commend the Franco-German initiative, which has significantly raised the awareness of this challenge for the Western Balkans, but also for the support already provided to the region in the efforts to eliminate the risks coming from the illicit possession, misuse and trafficking of firearms. The government of Albania is strongly committed in its fight to illicit possession, proliferation and trafficking of firearms, and throughout these years, with the support of the international community, considerable progress and investment has been made at all levels to enhance the capacities of our staff, but also the technical infrastructure and equipment required to tackle these challenges. I am pleased to inform that the Albanian government approved the national strategy as well as the action plan, which are now fully aligned and follow the goals of the roadmap by decision number 50 dated 6 February 2019. Among the first priorities set forth in our action plan is the strengthening of the legal framework on arms control and its harmonization with EU acquis. The new law on weapons passed in 2014 in Albania is partially in line with the Council Directive of 18th of June 1991 on the control of arms per case and possession. In addition, we have recently adopted the law on state control of international transfers of military goods and dual-use items and technologies, which is fully approximated with acquis communautaire, and we are currently working as a matter of priority on a new law on pyrotechnics and fireworks, considering the risks identified also from recent events from the lives of civilians. Albania is also part of the UN Firearms Protocol and the Arms Trade Treaty. Therefore, work on the arms control legislation takes into account full compliance also with these international agreements. To this purpose, I'd like to express my appreciation for the support provided in the past, but also to be provided in the near future by the European Union through UNDP-CSAC in ensuring a full harmonization of our arms control legislation, which in turn would allow also the standardization of this framework throughout the region. Another priority clearly identified in our action plan is strengthening of capacities of border control, in particular of our green and blue borders, in order to prevent and counter illicit trafficking of firearms. Albania has a solid strategy on integrated border management, evaluated as such also by Frontex. An increased circulation of people and goods, though brings new challenges and increasing the capacities of the law enforcement agencies for detection, identification and investigation of firearms, ammunition and explosives in order for them to be equipped with up-to-date but also sustainable tools, training and technology, which of course is a priority for us. I'd like to emphasize also that cross-border cooperation is crucial in ensuring a successful prevention and countering of illicit trafficking. Reducing the illicit possession of firearms, though,
through increased awareness and voluntarily surrender of weapons will also be at the focus of our work for the duration of the action plan. Activities have already started through our community policing specialists who are conducting awareness activities in schools regarding the risks from firearms, drugs, but also radicalization and violent extremism. In terms of stockpiles, Albania has already completely destroyed the surpluses of small arms and light weapons and ammunition inherited from the early 90s, with major support from NSPA and US State Department. We have now approved procedures based on international standards in demilitarization factories for the destruction of surpluses that come out of regular inventories or confiscated firearms. Current work in this era is focused in further improving the security of armament and ammunition storages in order to prevent illicit proliferation of weapons and ammunition. Excellencies, ladies and gentlemen, let me conclude by emphasizing once more that we fully recognize that the role of our government, but also of the Western Balkans as a whole, for the security and stability of Europe is crucial, and therefore we strongly support and promote all actions taken towards confidence building and enhanced cooperation in this era, and are fully committed to be part of this solution with the implementation of the roadmap for the region and for Europe. We'd like to thank once more and express the confidence that in this journey we will have the support of our loyal partners, donors, and specialized organizations. Thank you. And now I want to pass the floor to the General Director of the State Police, Mr. Velio. Deruar zonja zvonës ministre, deruar zonja ambasadore Kristina, deruar zvonës ambasador, deruar pjesmarës. Tema për cilën po diskutojmë sot është një rëndësie të veçantë, pasi ndikon drejt për drejt në sigurinë e jetës dhe në cënimin e rendit të sigurisë publike. Armët e zjarrit dhe municionet luftarake pa leje në dorë të personave, qofshin këta me precedent apo pa precedent penal, janë burim rreziku për jetën e qytetit. Policia e shtetit në përmbushje të misionit të saj për krijimin e një ambienti sa më të sigurt për qytetarët e vendas apo të huaj, bizneset dhe shoqërinë në tërësi, në vazhdimsi ka kushtuar vëmendje të veçantë para ndalimit të veprave penale të armbajtjes pa leje, por edhe të veprave të tjera penale që kanë të bëjnë me trafikimin e armëve dhe të municioneve. Nga viti në vit, forca evidentuese dhe goditse ka ardhur në rritje, ku çdo vit, në operacionet e saj, policia ka arritur të kapë dhe sekuestroj rreth 450 deri në 500 armë zjarri. Por unë doja të theksoja se vetëm në 4 mujorin e parë të këtij viti, policia e shtetit, qoftë nëpërmjet plan operacioneve që ka zbatuar, por edhe në bashkëpunim me qytetarët, ka arritur të sekuestroj 115 armë zjarri të vogla e të lehta, si dhe 10 municioni luftarake. Miratimi i strategjisë dhe plani veprimit është një tjetër hap shumë i rëndësishëm në drejtim të parandalimit dhe goditjes së këtij fenomeni. Ndaj, në këtë aspekt, do të përgëzoja Komisionin Kombëtar për Armët e Vogla dhe të Lehta për punën e bërë në hartimin e kësaj strategjie, ku policia e shtetit është përkushtuar maksimalisht si në hartimin, ashtu dhe në zbatimin e strategjisë, duke vënë në dispozicion ekspertët e saj. Ekspertët e policisë së shtetit janë aktualisht pjesë e grupeve të punës për përmirësimin e infrastrukturës ligjore për armët, si në grupin e kryesuar nga zëvendës ministri mbrojtjes për ligjet, për lëndët plase, për përdorimin civil, fishekzjarret, ashtu edhe në procesin e skrinit për kapitullin 24, drejtësia, liria dhe siguria. Ligji aktual për armët ka parafruar pjesërisht direktivën e vitit 91 të Këshillit dhe ka parashikuar kritere shumë restrikt për sa i përket pajisjes me autorizim për armët. Do të veçoja dy aspekte. I pari, mosha mbi 25 vjeç
dhe aspekti i dytë kushti që të mos jetë evidentuar nga policia e shtetit për vepra penale të dhunës në familje e të tjera, si dhe mundësia e heqjes së këtij autorizimi në rast të këtij evidentimi. Shoqëria ka nënshkruar dhe ratifikuar, Shqipëria më falni, ka nënshkruar dhe ratifikuar marrëveshjen me Europol për vendosjen e oficerit ndërlidhës të Europol në Shqipëri. Ndërkohë që policia e shtetit ka mbi 10 vite që ka vendosur oficerin ndërlidhës në Europol. Në urdhrin 245 të datës 4 mars të vitit 19, urdhërova të gjithë strukturat e policisë së shtetit dhe miratova procedurën për hedhjen e informacionit për armët e humbura dhe të vjedhura në sistemin iArms të Interpolit. Policia e shtetit ka filluar tashmë hedhjen e të dhënave në këtë sistem, duke shënuar një hap të madh pozitiv në drejtim të gjurmimit ndërkombëtar të armëve. Policia e shtetit ka caktuar një koordinator për ditët e përbashkëta të veprimit të impact dhe ka marrë pjesë në ditët e përbashkëta të veprimit. Gjithashtu, me mbështetjen e Francës, policia e shtetit u pranua si antare strategjike e projektit Impact. Shqipëria menaxhon në mënyrë shumë të mirë kufit e saj, por trajnime të mëtejshme dhe mbështetja me pajisje janë gjithmonë të nevojshme. Do të përfitoja nga rastit falenderoja përsëri zëvendës ambasadorin gjerman për ndihmën e herë pas heshme që ka dhënë në këtë drejtim dhe së fundi me automjetet e pajisjet e vrojtimit për kufirin. Këtë muaj hyri në fuqi marrëveshja me Frontex dhe operacioni i parë i përbashkët me Frontex është parashikuar javët në vazhdim. Sigurisht që qëllimi i kësaj marrëveshje është luftimi i migracionit, por kërcënimet e migracionit janë të gjithanshme dhe këto operacione do të ndihmojnë në sigurinë e kufive të Shqipërisë. Gjithashtu, investimet e qeverisë në Institutin e Policisë Shkencore kanë rritur në ndjeshëm forcën zbuluese të policisë së shtetit dhe goditjen ndaj veprave penale. Inteligjenca kriminale dhe siguria kufitare do të jenë prioriteti i policisë së shtetit, por me policimin në komunitet nuk kemi lënë më njan as aspektin edukues. Por nuk mund të mos theksoj se tërë kjo punë që është bërë veçanërisht nga policia e shtetit ka në themel edhe në mbështetjen e çmuar të partnerëve dhe donatorëve. Duke përfunduar, i mbetem besnik bindjes time se përkushtimi punojësve të policisë për të luftuar këtë fenomen do të jetë maksimal. Gjithashtu, reformat dhe trajnimet në polici, reforma në drejtësi, si dhe bashkëpunimi i qytetarëve me policinë, që për hir të së vërtetës po rritet nga dita në ditë, ku tashmë qytetari është aleati më i rëndësishëm i policisë së shtetit, do të ndikojë ndjeshëm në parandalimin dhe goditjen e palikshmërisë, si dhe në rritjen e parametrave të rendit dhe të sigurisë në vend. Ju faleminderit. Faleminderit dhe mirëmëngjes të gjithëve. Dobro jutro. Në frangisht, je voudrais dire simplement trois choses rapidement. Do duhet të theksoj shpejt tre gjëra. La première, c'est pour vous remercier d'avoir pris l'initiative de cette réunion et d'y avoir associé toutes les parties prenantes. Para është duhet t'ju falenderoj që keni marrë iniciativën e kësaj mbledhje, duke ftuar këtu të gjithë palët e interesuar në këtë aksion. Y compris la communauté internationale, très bien représentée par la délégation de l'Union européenne et les Nations unies. Duke përfshirë këtu komunitetin ndërkombëtar, delegacionin e Bashkimit Evropian në Shqipëri dhe të përfaqësues të Kombeve të Bashkuara. L'initiative que vous avez prise aujourd'hui est tout à fait renvoie à la réunion de grande qualité qui avait été organisée le 20 septembre dernier. Kjo mbledhje, kjo iniciativë është ka lidhet saktësisht me një mbledhje të njësisie shumë të lartë organizuar me 27 orë të vitit kaluar.
parce que comme vous l'avez dit, Madame la Ministre, Monsieur le Directeur Général de la Police, il est absolument essentiel que tous, police, douane, mais aussi les militaires, mais aussi l'armée, soient associés à une telle initiative. Siç e theksuat dhe ju, zonës ministre, dhe ju, zotit drejtor, është jashtëzakonisht e rëndësishme që përveç policisë, të gjitha forcat struktura shtetërore të përfshihen në këtë përfitimtari, siç janë doganat apo forcat ushtarake. Nous en avons vu d'ailleurs aussi un témoignage lors de la réunion du 30 avril organisée sous l'autorité du directeur du centre contre l'extrémisme violent. Një dëshmi e kësaj është edhe mbledhja që është bërë në 30 prill. Një mbledhje e organizuar në autoritetin e drejtorit të qendrës kundër terrorizmit, kundër ekstremizmit të dhunshëm. La deuxième remarque que je voudrais faire porte sur la coopération régionale que vous avez également soulignée, Madame la Ministre. Pika dytë në cilën tek e cila do doja të ndalesha është bashkëpunimi rajonal të cilin ju zonja zëns ministre theksuat. Et là il y a un rôle particulier pour le SISAC. Tu ka një rol shumë të rëndësishëm të luhet nga SISAC. Et ce rôle est d'autant plus important que les différents États concernés par ce trafic à plus ou moins grande échelle n'ont pas exactement le même statut au regard de l'Union européenne, même s'ils ont tous vocation à y adhérer. Roli së cilit shtetit është shumë rëndësishëm edhe për faktin se jo të gjitha shtetet kanë të njëjtin status për sa i përket adhirimit të tyre në Bashkimin Evropian, megjithëse të gjitha këto vende kanë vokacion të jenë një ditë anëtare të Bashkimit Evropian. L'Albanie n'a pas encore ouvert les négociations d'adhésion, tandis que le Monténégro, par exemple, l'a. Për shembull, Shqipëria akoma nuk i ka hapur negociatat e adhirimit me Bashkimin Evropian, ndërsa Malizi ka hapur ato. C'est un des enjeux de la réunion qui s'est tenue en décembre à Paris, à laquelle vous avez pris part, et qui va être suivi par une réunion à Berlin. Për këto sfide s'folur gjithashtu dhe në konferencën që organizuar në dhjetor në Paris, në cilën ju edhe morët pjesë, si dhe konferencën cilë do ndiqet nga një tjetër takim në Berlin. La troisième et dernière remarque concernera la France, si vous le permettez. Pika tretë në cilën dhe fundët në cilën doja të ndalesh, ka të bëjë me Francën. Nous sommes à votre disposition. Ne jemi në dispozicionin tuaj. D'autant plus que cette initiative franco-allemande de lutte contre les armes légères à petit calibre et les munitions a été mentionnée dans la stratégie française pour les Balkans occidentaux que le président de la République a annoncé et qui a été l'objet d'une réunion il y a quelques jours à Berlin. Kjo initiative frank, pra ne jemi gati të të mbështesim, kjo initiative franco-gjermane e luftës kundër armëve të kalibrit vogël dhe municioneve bën gjithashtu pjesë në strategjinë që presidenti francez lajmëroi në lidhje me Ballkanin Perëndimor dhe do bëj pjesë gjithashtu në një mbledhje që së shpejti do organizohet në Berlin. Voilà, c'est un élément cette initiative franco-allemande de la stratégie française pour les Balkans occidentaux, ce que nous attachons beaucoup d'importance à la coopération franco-allemande et à la coopération avec tous les États de la région des Balkans occidentaux. Pra kjo iniciativë franco-gjermane, bën pjesë siç e thash edhe në strategjinë franceze për Ballkanin Perëndimor, tregon rëndësinë që ne i japim çdo bashkëpunimi këtë franco-gjerman, por edhe me të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor. Ju uroj sukses dhe punë të mbarë. Faleminderit. Thank you, good morning, Vice Minister, Mr. General Director. The high number of small arms and light weapons in the region continue to be a huge risk for the security of citizens in Albania, the Western Balkans, and in European member states. To tackle this challenge, Germany and France
launched this joint initiative last year. And I'm very happy to see you all here again after the last conference we had here a couple of months ago. The adoption of the roadmap is the result of a record-breaking four-month consultation process, which began in Podgorica in February last year, followed by internal discussions with all states across the region, agreed in Tirana on the 9th South Commission's meeting in May, and adopted at the London Summit in July as part of the Berlin process. The London meeting was followed up by the successful donor meeting in Paris in December 2018. Here, Germany has pledged an additional 7.5 million euro towards reaching the goals of the roadmap. I would like to thank the Albanian government for its constructive cooperation in this regard. Today, we come together to move forward in the implementation process with a third of six coordination meetings in the region. Together, we will be able to make substantial progress on our commitment. Indeed, much has already happened in Albania. Let me briefly highlight a couple of points. Albania adopted its first SALF control strategy and action plan, completely aligned with the roadmap goals, in February 2019, which is a very positive and encouraging development. The action plan sets priorities for the next 3 years under the various goals. Key priorities include revision of current arms control legislation to bring it in alignment with EU recent directives and regulations, establishment of the firearms focal point as an integral unit in the Albanian state police, improving capacities of the state police in investigating and analyzing firearms-related crimes, strengthening border control capacities, both human and infrastructure, reducing number of firearms in illicit possession, improving cooperation and information exchange between the police and the criminal justice system, improvement of security and safety of storages of armament and ammunition. Albania is also the first country in the region to sign an agreement with Frontex, which is expected to improve border management and operational cooperation with the EU member states significantly. Albanian authorities have initiated or are cooperating already with several partners and international organizations, you're all here, UNDP, CSEC, OSCE, in requesting support to address some of the above priorities. This is substantial progress, indeed, and we would like to thank you. The German Federal Foreign Office will invite to the first ministerial monitoring conference of the roadmap goals in the beginning of 2020, which will also mark the handover of the initiative to the EU, Monica. We have a long road ahead of us towards reaching the roadmap goals by 2024, and Germany remains fully committed to support the implementation of the roadmap and the action plan in Albania and beyond. Thank you very much. It's a pleasure to see many of you again in this similar gathering that we've been frequenting recently. It is reassuring to see such a solid presence of all of you on this important matter. Deputy Minister, let me start first of all by congratulating you for organizing this important meeting. I would also like to thank Germany and France for their crucial role in developing the regional roadmap and in their efforts in supporting its implementation. Germany and France, needless to say, have full European Union's support in this endeavor. The misuse and illicit trafficking of small arms and light weapons continue to pose serious challenges to security not only in Albania, not only to the region, but also to Europe as a whole. Illicit weapons fuel organized crime and international conflict and provide terrorists with the means to carry out their attacks. This clearly is a transnational threat, and we can only address this threat by working together. And today's meeting is obviously another proof that this is exactly what we are doing.
I would like to commend Albania for its steady commitment and tangible results in eliminating surplus weapons and ammunition. I would also like to commend Albania's new national strategy and action plan on small arms and light weapons. They provide an important framework for the way ahead. A key priority now should be the creation of a national focal point on firearms. Important steps have already been taken in this direction, but it is also important that the so far virtual focal point now is fully incorporated into the state police and its two organic structures and provided with the resources that it needs. I'm glad to announce the European Union will support the Albanian state police in this process for a dedicated workshop later this year, bringing in the experts that matter as well. It is also important that Albania further improves the sharing of information, both in the region and with the European Union and its member states. And soon, as it already had been mentioned, the Europol liaison officer will be deployed. European Union will also deploy a Frontex liaison officer in Tirana. All this together should also help to facilitate further the exchange of information between us. We also hope that the new strategy and action plan will help Albania to strengthen its criminal policy, improve operational cooperation, lead to more effective sanctions, and allow for better statistical collection on seized, stolen, and recovered items. And of course, regional cooperation, as already had been mentioned a few times here this morning, will remain key in achieving all of this. I'm very happy to see so many representatives for the Albanian institutions, from donors and from experts working on the implementation of the regional roadmap here today. It is an important instrument indeed, and it's needed to strengthen our shared security. This is why the European Union have mobilized 4 million euros to support the implementation of the roadmap over the coming 3 years. And this comes on top of the substantial assistance we have already been providing in this area and are happy to be providing in this area. We'll deliver the additional assistance again through CSAC, whose professionalism and expertise we do greatly appreciate. And with this, thank you very much once again. And I wish you all a very successful meeting. Thank you.